Drejtoria e ujësillës kanalizimeve Maliç ka filluar ndërhyrjen tek linja e vjetër e ujësillësit të fshatit Zemblak i njësisë administrative Pojan. Sipas drejtorit të drejtorisë ujësillës dhe kanalizimeve Maliç Petrit Kupe, prej vitesh nuk ishte investuar tek kjo linjë. Sipas tij do të ndërhyej në 1.4 kilometër tubacione të amortizuara të papërdorshme në një terren të vështirë malor, ku e gjithë puna po zhvillohet me krah. Përmirësimi i kësaj linje nuk do të jap një zgjidhje përfundimtare problemit të ujit në këtë fshat, por do të sjellë ujë me cilësi më të mirë. Prej vitesh banorët e fshatit Zemblak vuajnë mungesën e ujit. Ata detyrohen të mbushin ujë tek çezma e fshatit. Problem për ujë kemi kaq shumë sa s'ka ku të vëjmë. Zemblaku ka pasur ujë edhe ka, sa të vaj jo vetë Zemblaku, po një fshat tjetër. Po nga pakundësia janë me të tërakt. Po punojnë, të shi filluan ata ka një javë. Edhe po marrën vetëm një burim, që është dikun malin e dim se ku është, del nga tuneli. Vetëm atë. Do të themi bere që avesën të na vinë 2 orë ujë në ditë, sikur të vi pe kësaj linje. Se 24 orë se mbesoj të kemi. Kur ka mundësi që jo vetëm Zemblaku, po e tërë fushekorë zë marë ujë këtu në Moravë, ka ujë. Po duhet punë. Tash është vetëm një çezme diku aty në lagjande rrezat i malit, edhe i tërë fshati aty shkon me bidona. Nga ana tjetër, Kupe është shprehur se zgjidhja e vetme përfundimtare është hapja një pusi të ri, sepse nga viti në vit burimet natyrore të fshatit Zemblak po shterojnë më herët. Sipas tij, drejtoria e ujësisë dhe kanalizimeve Maliç ka hartuar një projekt të cilin e ka prezantuar në bashkinë e Maliçit.